Në mbledhjen e parë të qeverisë për vitin 2013, kryeministri Sali Berisha i bëri apel kabinetit të tij të rrisë sa më shumë komunikimin me qytetarët. Shefi ekzekutivit kërkoi që ministrat, zëvendës ministrat apo edhe drejtorët të bëjnë publik numrat e celularëve që ua subvencionon qeveria, në mënyrë që qytetarët të kontaktojnë me ta për çdo problem, dhe veçanërisht për denoncimin e korrupsionit. Gjithashtu kryeministri deklaroi se është e një rëndësie të madhe vendosja e një numri jeshil në çdo ministri, ku qytetarët të telefonojnë pa pagesë për të denoncuar çdo rast korrupsioni. Ajo që unë kërkoj nga ju, zotëri ministra, që të gjithë, pa përjashtim ju, zëvendës ministrat dhe të gjithë zyrtarët që kanë telefon të subvencionuar për minuta nga qeveria, do të afishojnë numrin në webin e ministrisë. Është e domosdoshme të funksionojnë linjat falas në çdo Zoti sekretari i përgjithshëm, të merren masat që gjitha ministrit të kenë telefon linjë falas për qytetarët për të paraqitur ankesat e tyre për korrupsionin. Numër jeshil. Kjo duhet vendoset brenda 10 ditëve. Duke folur për projektin të bashkohemi me njëri tjetrin, të bashkohemi me Europën, Zoti Berisha lajmëroi disa nisma të reja në këtë drejtim. Këtë vit duhet të fillojë dhërmtarinë Liga Mbarkombëtare e Futbollit dhe së bashku me Ministrin e Sporteve të Kosovës duhet të uli të bëni projektin dhe duhet të zhvillohet Liga Mbarkombëtare. Duhet të krijohet hapësira unike, shqiptare e valve. Çka do të thotë? Të gjitha mediat e Kosovës që dëshojnë të operojnë në Shqipëri, duhet të kenë licencë për transmetime në Shqipëri. Shefi qeverisë foli edhe për heqjen e TVSH-s për makinerit që japi një nxitje të madhe rritjes së prodhimit të vendit, si dhe punësimit të qytetarëve shqiptar. Ligji i cili sapo ka hyrë në fuqi u cilësua nga Zoti Berisha si ligj që shënon në mënyrë të padiskutueshme aktin më madhor pas vendosjes së taksës së shesht dhe ndikon pozitivisht në rritjen e punësimit në vend. I menjëhershëm ishte reagimi kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama në rrjetin social Twitter. Rama shkruan se Këshilli i Ministrave vazhdon kopimin e programit ton me heqjen e TVSH-s për makinerit dhe me sportin si ur bashkimi kombëtar. E inkurajoj të kopjoj mëtej, të heqë taksën e biznesit të vogël, të heqë akcizën e naftës bujqësore, të pesfishoj financimin për bujqësin, të akreditoj universitetet, të bëj të paktën kaq deri në qershor, kur me votën e një shumice dërmuese ne do të realizojmë pikën e programit për largimin e qeverisë së tij.